E lidhur me përgatitjet e dritashme për zgjidhjet në komunat e veriut të vendit, flasim tani ashtu siç e paralajmëruam me zëdhënësin e KQS-s, zotin Valmir Elisi. Zotri Elisi, faleminderit që sot jeni me ne. Faleminderit për ftesën dhe mirësugje. Atëherë na informoni sërish sepse për zgjidhje kur nuk është shumë të informohemi se çfarë na pritet në gjatë ditëve të ardhshme deri në ditën e mbajtjes së zgjedhjeve. Po, ka do të thotë disa ditë që Presidentja e Kosovës ka shpallur datën për mbajtjen e zgjedhjeve të jashtëzakonshme për kryetar të katër komuna, Mitrovice, Veriut, Leposavić, Zveçan dhe Zubin Potok. Ajo çfarë ka bërë menjëherë Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, siç rendon veprën kur shpallën një proces zgjedhor, pra një datë e zgjedhjeve, pra ajo çfarë ka bërë KSZ ka qenë miratimi i planit operacional, si dhe përcaktimi i afateve të aktiviteteve zgjedhore. Këto janë zgjedhjet të jashtëzakonshme, do të thotë se KSZ-ja ka pak ditë në dispozicion për të organizuar këtë proces zgjedhor, janë gjithsejt në bazë të vendimit të presidentes, janë gjithsejt 34 ditë në dispozicion të KSZ-s, kjo do të thotë se të gjitha aktivitetet zhvillohen sipas afateve të shkurtra kohore. Pra këto janë ato që ka bërë KSZ-ja, do të thotë fillimisht miratimi i planit operacional dhe përcaktimi i afateve të aktiviteteve zgjedhore, pra ku përfshihen të gjitha çështjet që nga fillimi i aplikimit të subjekteve politike për të aplikuar, për të certifikuar për pjesëmarrjen e zgjedhjeve, pastaj koha kur do të bëhet tërheqja shorti, shqyrtimi këtyre aplikacioneve, pastaj periudhat të ndryshme që kanë të bëjnë me qytetarë me të drejtë vote me votuesit, apo dhe për votimin jashtë vendit, të gjitha këto janë përcaktuar nga ana e KSZ-s me vendim në fillim të këtyre përgatitjeve. Pra në fakt, marë parasysh se, më falni, sot një muaj bëhen zgjedhjet. Sa afër jeni në finalizimin e përgatitjeve ju, meqense siç e thatë edhe ju, është janë të zgjedhjet të jashtëzakonshme, mirë po mendoni se këto ditë që kanë mbetur janë një muaj kohë, do të arrini të gjitha përgatitjet konform Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka një përvojë, më themi, në organizimin e zgjedhjeve, qofshin ato të jashtëzakonshme, ta zëm të gjitha zgjedhjet e jashtëzakonshme për Kuvendin e Republikës Kosovës që nga shpallja pavarësisë kanë qenë pra të jashtëzakonshme, sepse janë mbajtur nga më së paku 30 ditë deri në 45 ditë afat për Komisionin Qendror të Zgjedhjeve. Kemi një përvojë sa i përket organizimit të proceseve zgjedhore, natyrisht se është sfiduese ky aspekt i kohor, sepse në rrethana kur zgjedhjet janë të rregullta, një afat kohor, një periudhë zgjedhore është të paktën merr 2 muaj kohë, ndërkësh ne tani të gjitha aktivitetet zgjedhore duhet i kryejmë brenda një periudhe prej 34 ditësh, është sfidues në aspektin kohor, por besoj që do të arrijmë të përmbyllim suksesshëm këto përgatitje në bazë të ligjit dhe kushtetutës së Kosovës. Po dhe marë për asysh se 4 zyrtarët e KQZ-s për zgjedhje në këto 4 komuna tashmë kanë dhëndur heqje. Si do të bëhet në fakt zëvendësimi i tyre? Apo është bërë tashmë? Jo, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve është duke trajtuar këtë çështje dhe besojmë që shumë shpejt do të kemi një qartësim apo do të kemi një njoftim se si do të procedojmë më tej. Gjithashtu në kuadër të përgatitjes për organizimin e zgjedhjeve, KQZ-ja është në fazën e ndërtimit të trupave zgjedhore, në rast të komisioneve komunale të zgjedhjeve, të cilat pra zakonisht janë institucione të cilat ndërtohen, janë trupa zgjedhore të cilat ndërtohen gjatë procesit zgjedhor. Pra në këtë drejtim ne ju kemi dërguar ftesën të gjitha subjekteve politike të cilat subjekte politike parlamentare, sepse kështu kërkohet me ligj, por gjithashtu në bazë të ligjit për zgjedhjet e përgjithshme, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka të drejtë, sekretariati ka të drejtë që të konsultojë dhe organizatat që shqeveritare, institucionet akademike dhe organizmat tjerë të ngjashëm në qëllim të ndërtimit të këtyre trupave. Po dhe ma prasry se, dhe më thuna, afatet për subjektet politike kam filluar me 15 nëntor, diri kur mund të në fakt të paraqesin kandidaturat e për pjesëmarrje në zgjedhje diri më tani, kemi paraqitje dhe një kandidatura apo jo? Diri në këto momente që flasim, pra sot e premte, diri në marim të orarit të punës, pra në orën 16, në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, kemi pranuar një kërkes për certifikim
përpjesëmarrje në këtë zgjedhje, pra është një subjekt politik që ka paraqitur kërkesën për aplikim, pra për të certifikuar kandidati i tij përpjesëmarrje në zgjedhje, bëhet fjalë për subjektin politik Iniciativa Qytetare Mitrovica, e cila ka kërkuar pra nga KQZ-ja që kandidati i saj për kryetar të komunës së Mitrovicës së Veriut të certifikohet. Natyrisht se afati i fundit për të aplikuar për të certifikuar përpjesëmarrje në zgjedhje është data 21 nëntor deri në orën 16:00, pra do të presim aplikimet dhe pastaj do të shohim se sa është numri subjekteve politike dhe kandidatëve që garojnë përpjesëmarrje në zgjedhje në këto 4 komuna. Dhe kur flasim për numrin e kandidatëve, janë ngritur disa dilema në fakt se cili do duhej të ishte numri i kandidatëve për të qenë pjesëmarrës në zgjedhje, pra për shembull nëse flasim për kandidatë të komunës. A ka ndodhur për shembull në të kaluarën që të ekzistojë vetëm një kandidat për në gardh për kryetar komune? Po, ka ndodhur, kemi pasur në zgjedhjet e fundit lokale të vitit 2021 në zgjedhje për kryetar të komunës së Ranilugut, KQZ-ja ka certifikuar një kandidat të vetëm dhe në fletëvotim pra ka qenë vetëm emri atij kandidati. Pra çështja e numrit të kandidatëve të certifikuar për pjesëmarrje në zgjedhje nuk është e kufizuar në ligjin për zgjedhje të përgjithshme dhe as në ligjin për zgjedhje të lokale, prandaj do të thotë shembulli i fundit është i këtij procesi zgjedhor, por natyrisht se ka pasur raste të tilla edhe në zgjedhjet e vitit 2009, pra në zgjedhjet lokale. Dhe kur flasim për numrin e qytetarëve me të drejtë vote, cili është numri i banorëve me të drejtë vote në këto 4 komuna të pjesës veriore të shtetit? Po, edhe nuk e kemi certifikuar listën përfundimtare të votuesve, kjo në bazë të planit operacional të miratuar nga KQZ-ja do të bëhet deri më datë 8 dhjetor, por në bazë të dhënave që kemi deri më tani, pra listës jo përfundimtare të votuesve, ky numër nuk dallon edhe shumë nga zgjedhjet lokale të cilat janë mbajtur në tetorin e vitit të kaluar. Është paraversisht numri i qytetarëve të drejtë vote në këto 4 komuna është rreth 45.000, por megjithatë do të presim do të thotë datën 8 dhjetor për të pasur numrin e saktë të votuesve në këto komuna. Po dhe si pas njoftimit para disa ditve buxheti planifikuar për këto zgjedhje është rreth 557.000 euro. A është kjo një shifër e lartë për zgjedhje në 4 komuna? Apo jo, marë pra syse ne edhim që në ato, si që datë dhe ju, nuk është se janë të evidentuar numër i madh banorësh? Po do thotë, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, fillimisht duhet ta sqarojmë se ne jemi në një vetë jo zgjedhor. Pra këto zgjedhje nuk janë të planifikuara, çka do të thotë se KQZ-ja nuk ka buxhet për organizimin e tyre. Në rrethanat e tilla, ngjashëm siç kemi vepruar edhe në herave të kaluara, KQZ-ja ka miratuar një planifikim buxhetor dhe kërkesën e përcjell në qeverinë e Kosovës. Pra në rrethanat e tilla ne kemi bërë një planifikim buxhetor se sa mund të kushtojnë këto zgjedhje dhe në bazë të ligjit ne kemi planifikuar mbajtjen e të dy raundeve, pra sepse zgjedhjet për kryetarë parashikojnë edhe mundësinë që të ketë raund të dytë të zgjedhjeve. Ne kemi planifikuar buxhetin duke u mbështetur në obligimet ligjore që kemi, por kjo nuk do të thotë se zgjedhjet do të kushtojnë kaq. Shifra e planifikuar është diku në rreth 557.000 euro. Mjetët e cilat të projnë nga organizimi i këti procesi zgjedhor, natyrisht se këtë e në buxhetin e Kosovës, ashtu si që kemi vepruar edhe në të kaluarën. Kërkojmë falje këtu në studio, është pak sa ngrohtë, kjo është ndoshta edhe një dëshmi që sidomos mysafirët e cilët nuk janë ambientuar me objektin e RTK-s, i cili është mjaft i vjetër për çka po shpresojmë sa më shpejt të ketë një zgjidhje, është vështirë të ambientohen në këto temperatura të larta, ne jemi ambientuar Valmir. Është shini son se kam fare problem ta moderoj për një orë. Është që vi rall në RTK. Po megjithatë është vështirë të ambientohemi. Kur flasim për numrin e vëzhguesve, sa janë të interesuar apo sa kanë shprehur deri më tani interesim që të vëzhgohen në këto zgjedhje të 4 komunave në veri të vendit? Jo, deri më tani nuk kemi pasur ndonjë aplikim për të akredituar si vëzhgues, qoftë nga vëzhgues të organizatave jo qeveritare apo edhe përfaqësues të media, megjithatë afatet kanë filluar dhe në këtë drejtim afati për aplikim për akreditimin e vëzhguesve ka kohë të thotë që të paraqiten
në këtë rast vëzhguesit organizata jo qeveritare, apo edhe përfaqësuesit e medjave që të dorëzojnë aplikimet e tyre për të akredituar si vëzhgues, por deri më tani në këto momente që flasim ne nuk kemi planuar ndonjë aplikim natyrisht se kjo bëhet më vonë sepse është dokumentacioni që duhet të plotësohet dhe shqyrtohet nga zyra që funksionon në kuadër të KSZ-së. Po, dhe krejt për fund, kur flasim për votuesit jashtë Kosovës, kur është koha që ata të kenë mundësi të votojnë për mes postës? Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, në bazë të këtyre afateve të cilat i ka miratuar, pra afatet e aktiviteteve zgjedhore, ka përcaktuar të gjitha këto periudha se kur bëhet aplikimi fillimisht për të regjistruar si votues jashtë Kosovës dhe pastaj edhe për të votuar përmes postës, aplikimi për regjistrim për votim jashtë Kosovës ka do të fillojë me datë 26 nëntor dhe përfundon me datë 30 nëntor, ndërkaq të gjithë ata që arrin të regjistrohen si votues jashtë Kosovës, pra po flasim gjithmonë për këto 4 komuna, do të mundet që më vonë nga data 19 nëntor deri më datë 16 nëntor të dërgojnë flet votimin e tyre përmes postës në adresë të KSZ-s, pra data e fundit kur do të pranohet flet votimi nga ana e KSZ-s është data 16 dhjetor. Këto janë pak a shumë ato datat kryesore, aktivitetet kryesore të KSZ-s në kuadër të përgatitjes së këtij procesi zgjedhor. Sot rëdhëse i falënderoj shumë për kohën tuaj, kërkojmë falje për këto temperatura të larta këtu në studio. Faleminderit edhe një herë.